Hare ma shpejt. Hare ma shpejt, ma shpejt. Çashtu. Më shko se si do të apalloti. Çfarë vjen tonë? Hare. Rrëza të drejtë e shumë fytyra së rrotit. Fis mos em lë pro fytyrën. Marrë të tort, zotet ma rrof. Ku çop? Hajde i pari. Latif Latifi. Me ja për para. Oh. Me shka më erë të latif. Ne punoj konduktor Prishtinë do brer. Ja mbrapa këtu. Hajde tjetri, në rëdën vokrin. Në rëdën vokrin, në ja për para. Trullan, a merresh me na senti? Mirë na me në tonë edhe vëta që janë tonë mjë mjë tonë dhe që ta aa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 
Mos kesh sa me se kena me aqia të nongë tina. Parë profesion e kisa me. Mos nga gjëmet një dhe. Mos prek se të aqia të nongë. Se njëri e të bo pytje. Për gjithë mo. Unë e mirë na me biznes. Për qëfar biznisi? Qysh? Dveta me qëfar biznisi. Ani mos e apgojnë me bërqice të aqia të nongë. Zotri Sinan Dobreva. Një hapë për para. Profesor, veteran. Mirë. I arsim. Ashtë pra. Faleminderit. Vele, Shefke, Vele, Halilaci, kërkoj pra, falje. Me s'ka merë është? I tapicerot i ka uqat. Okej, okay, në regull, shtu ju për mas? Dule një natë me femën, kuptua që nuk dalë kërkom pa të, kër një farhuti pja frute dhe i pishperit këtë e veshi. Sërët i thasho dëst, tha ha, e di që është me mu? He. Tha, sumha tha mu leshi, sërëzër. Në kënësht, tha qika për mpëlqen. Që, bashkë ashtu tha? I thash për mpëlqen edhe mu. Që? Edhe tja nesën të farë shqeta, ashtu? Sa po shkirdhijesh? Apo duke si mirë ke bua? A ka pështu? Për dhe përbësht thash? Sa ti ka morë? I ka morë 228,95 €. Pa vish 200 € ka morë bre. Kur si a foli? Për që ka shpore ke bo punë në luga? Për të një mujt për në për qatë pore. E, kujtës që shumë drejtu është. E, s'ki rënë të gjerë. E, ti i karatë, hëp, flëtë të re me krymë ka quba. Hëpër të brusli, për të. Bono. A jere pishman? I rosh pishman. Diska hisë për më mërmanja. Po, a gjollë një... E, në në një qifra. E, në në një qifra për të rënë të rënë të rënë të Kiri efekte atë. Po dal, ka dalë. Yes, këm... Pasta prit ke menja që mundet me ko studenta ja? A pensionista, se ka marrë pensionin gjysa mujt. Studenta ti kuptoj, pa i shkon në mosh pak. Në mosh? E, ka thonë zërë kjo ma i me tja ho kokrat. E ditet e, po? Gjisi që i shkon. Zdita ku miro e ti bin vend keq atë. A kesh farshon dhe me pështu? Vala shti. A jo? E t'ju qina unë. Qysh me profesor, po arenat mirë në zonë sa brën. Thash. Po s'ki që me thonë. Që nuk kam pjo thëm? Ti je profesor. E tu të mërvazohu ati. Ki pun me nëzonsa. Mos më sëllin në unë një qifra që shtë. Se po mi mërë një mërë. Që ish me profesor. Po për dhe. Një unë më dhe në maspine, një unë për pora, në unë një qifra. Unë njeri jam. Intelektual. Intelektual? Ti ja? Po a je i vedishëm që ke bo. Që ish bres po të vjen more ti intelektual e me rejnë nëzonsa dhejna dërejze. Po i ka ta në interneti. Sosh në regull. Ku është liber me dërë s'pri? Pa morë për asysh. Pa me t'i posë shpirti, boba jem, kuru haleqmi. Pes t'il trupin a i bëjke. A i heqë vedeshëm ka në kërrej, djallin e të gerit, granitin. Ja të shifë shane unë në latina. Ha! Ku ha! Ha! Kuku, ej, reqë ke bërë pas kanë sot si toqin? Qe e venë se së në rinkom? Hu! O gordë, që se më qëtë mu, ka lajk tina e kini gjithë njerën e lopsit në unë një shifë shane. Unë, me një dorë ju rrej e krejtë. Prof, a fërtronë. Tja speshe që ja kanë rrugë të t'kinë. Ja kanë në netë, a rrej e t'i institucioni. Hu, hu, dhe loj mu kërë më rëmpyti i këshin qymë dritat. Hu, hu, se u të qënë, edhe me mos ka kënë, një poshë. Kënkare kanë rrej, bre. Ja u qëki gojën, babo. E pas kanë qënu kënjerin, ku i ki kravatën atë prof. Prof, a bëmë ta parashtru një pytje? Po i bëmë, bre. Pse të cëllën që ashtë të bre? Allah i le prof, me sapit të jepë mësim do brev. Se të njoftë apit e shafë diqyshë si hine, e disha që të kompon autobus dika të ena nej, në për... E për qëfar që ashtë jetë ledhën ty, prof? Aj do brev si e prof, a? O, prof. Hitës për dukër si kur me koni atë jetë. A ma shumë po alitën qika të djemët.
Kesh një, kesh një, se me konë zonë zate mi. Ne unë një u shesim. O, ashte se s'ko hi e prur. Profesor, ta kona seksin. Shiesh pe ftyre. Marakli e madhë për dukesh. O në rëtet, me se ngëc njerë me kësi fjallë, po të thëmë se ta... Qka ta? Ka doli se nga në më abet përbojmë. Allah i le prur, sa është nuk ta mesatora t'jen dhe brevë. Allah i le bedjem, ajo sillen juve që shumë kanë sill, ata mu. Pasha, t'lumin e Allah, s'desha kam jam ojtë. Zdi që shqitaj kështë përbojmë, që bërë nuk kanë. Mësë ja qenonën e prof, Allah i le. Se mësë ja qenonën? Da jo ki për burë është. Ja, unë është lakavica që... Kur t'ni nkej të breva kanë me kesh me mu. Thojnë e kanë dhe veteranën arsi. Ski prof? Si nanë të breva. U dit pe fillimet që kanë me qitë qytë kanë anicat verla. Qka ke dit pe fillimet? Që qenonën prof e zde? Gabimi ti na u konë që ju silë mirë me këta muta. O lojën e pështrana pak se... Qëta rrjan avnija më ndjerë, s'kam vakt me nejtone. Kuj ki kry shkollën e mes me dhe. Valojve shkollën fillore, profe, kum kryusim. Ke gabu, pasuria me modhe është libre. I pasur është aj njerit që... Jela i le profe të sene mo. Se si jem disponim. O e nonë një qifrom ka rrugë s'pa qinja. Ako ona i pëth për mu. E nonë një qifra ndërejgjë që ju marë. Harruva më të dhe. Dhe për Gjermani hajde e që ti se kërë femën me dorë s'ka prej. Aty pak ma ka dole, shu që jem. Ndash me di që në redin vëkre, veç pe i femën a për karnu. Kërë me kërru s'ka për një. Femën a të moshin me kërë. A ku pos artiste, a ku pos këngëtore. Besëm me saba, halo pa i qilë sy, sy e qesha, buka veç veket e dera. Jo bre se ki qerën e seksit ti. I rije ti. Qka për do me thonë me këto prëvë? Po du me thonë po që... Po du me thonë që që ma facion, a? Po... është e vërtet... Që ti profës... Tri groj ka nik... E di shka du me thonë aje... Grote ka tunën kryte e mbojnë be... I ri e bre baste... Edhe unë e kuna pi kalëzaj... Kur ku më zonë në femna... Të nëherë... Veç ku e së nëzike... E profë e seks... Se ku më ditë mëre që këke ka që e bat që du... Hajde me se atesh njerit mu. Sinan seksi.